Me nisjen e vitit të ri shkollor, shtohet dhe qarkullimi rrugor në qytetin e Durrësit. Më shumë jete që qarkullojnë në përrug dhe këmbësor, veçanërisht gjatorve të mëngjesit dhe mesditës. Problematika për këmbësorët dhe si rezultat dhe për drejtuesit e mjeteve është që vijat e bardha në shumë rrug nuk ekzistojnë. Të dëmtuara pjesërisht, por dhe plotësisht ato mezi duken. Veç problemi që trotuaret shpesh sihen nga mjetet në rrug mungojnë vijat e bardha. Me kamrën ton po ju përcjellim sot imazhe se si në disa rrugë këmbësorët kalojnë në të. Shihet qartë se si janë dëmtuar vijat e bardha. E ndërsa me nisjen e vitit të ri shkollor, pritej që të përmirësohej kjo pjesë e rëndësishme e sinjalistikë rrugore, shihet qartë se asgjë nuk është bërë.